Hajde mos ato të pipje. Hajde mos ato, ato ka me vje. Besoj mua. Hajde. Hajde, hajde. Të bëtëm ushqimi që më misla, ta që shë shira ja. Ja, jëm mësoj pak, ha. Së të me gjë pa mësu, pa të vëllu, pa provu, ta. Ta. Ta, ta, me boq, me boq, ak me. Ta që shirohet me boq, tak, tak, tak. Hajde, kalon një njëra. O, po ball. Ja, gati, opa. Ju kallzoj që që i kom liru boqat e. Ja, jo po, ju tregoj që dy boqa, këtë boqa, që i kom liru, që pak e misa dhe s'ka, dhe vazhdojnë pulat ushqimin, kalon i bukura. Ka thonë shqipën argumentet për me ikën, ndërsa për i motës ime nuk ikën, do në mu nuk më njojnë. Do me që që shqipët, pra, e vërteta se edhe shpenzët ose kafshët e njeri që kujdeset e njofin. Duhet të na e them luftarauka, po. Ok, do me thonë ka lloj ndryshme të pula, ju përshëndes pak që tregova në si botë ushqimi, një po nga unë që më kanë frikë se nuk më njofin. Pra ju përshëndes, kaloni bukur deri në raportime tjera me të mira.